zhurmë në tërsi, ju veçova që në fillim. Edhe ata s'po i dëgjonte njëri, prandaj do të zhurmë. Ju dëgjova që në fillim. Ndërkohë që pala tjetër, majoranca, edhe ajo në të njëjtin kompleks, madje shtuar tu edhe kompleksin e fajit, e bindur në vetvete që ishte fajtor, heshte. Në fakt, edhe dosja e Spakut. Zonj, e tha avokati, se është njëri i ligjit. Këto janë të vërtetat thjeshta. Edhe Spaku dyshon se është gjykata. Sigurisht, gjykata vendos. Shiko, është një e vërtet, ka që e thjesht, po kjo i ndryshon të gjitha gjërat. Edhe njeriu, ne të dyve, në një kromozom na ka ndryshuar kohë më përpara. Mi pra, por opozita e gjen veten, në pozicionin ku ato që opozita ndryshonte dhe denonconte Spakun në një farë mënyrë, Evangeli, çfarë do bënte Partia Socialiste nëse ndonjë nga akuzat e saj në vite do shifte të shkruajtur nga Spaku? Çfarë do bënte? Çfarë do bënte për ish dhe vëns kryeministri? Ju më fal. Po çfarë do bënte? Unë nuk jam avokat i Partisë Socialiste, se do preferoja të bëja. Po them kundërshtari politik se këtu do të diskutojmë. Prokurorin me qef të madh. Por ju them tjetër gjë, zonj. Në kohën tuaj, ju as nuk dinit, as nuk donit, dhe as nuk lejonit sot, të krijonit Zoti Evangeli, të pushtet, sot kjo opozit që dinte donte, cili ka ardhur, apo nuk donte, ka quar, mira po keq, ka ardhur punën deri tek transparenca publike. Sot kemi transparencë publike prej punës të opozitës, dhe unë mendoj që këtu duhet thellohemi. Pastaj, akuzat e ngritura nga Spaku, që provohet para drejtësisë, sigurisht është çështja. Ju keni qenë një z, dhe kur them ju, gjithë opozita, një z i vendosur, i qëndrushëm, pavarësisht teprimeve, keni dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm publik në zbardhjen e kësaj historie. Po deri këtu, dhe është tjetër kusht tani që e vërteton këtë bastin. Ju lexuat një listë me emra, përmendet një listë me emra. Ti u them diçka tjetër. Çfarë? Tre janë pikat kryesore në këtë histori. Të cilat do të duhet të japim përgjigje. Njëra është, a është Shqipëria më e pastër sot se sa dje? Për inceneratorët. Po fal. Një sekondë. Po jo për inceneratorëve fare. Po nuk funksionojnë, zoti Evangjeli di që funksionojnë. Po nuk punojnë. Po mirë, kush është diskutimi? Më dëgjoj një sekond deri në fund. Shikoj se kjo është argumenti mbrojtësi i Diramës. Se thua që nuk jam avokati i Partisë Socialiste. Shqipëria është më e pastër sot, po. Po jo, po unë do të shkoj. Sa më e vjedhur është ama. Çik, po të më lësh deri në fund do ta dëgjoj. Okej, përfundoj. A është Shqipëria më e pastër sot se sa dje? Dhe kjo është pika e parë. Pika e dytë është, a mund të ishte Shqipëria kaq e pastër apo edhe më e pastër? Me më pak para. Pa diskutim, pa. Dhe e dyta, a jam ndjekur në mënyrë korekte të gjitha procedurat, a është zbatuar ligjshmëria, hapi në gjithçka? Për dy të fundit, do t'aja përgjigjen drejtësia. Spaku dyshon që jo. Janë shpenzuar më shumë para, një pjesë e tyre janë shpërndar në mënyrë të padrejtë në xhepa privatë, dhe Spaku gjithashtu dyshon që edhe procedurat kanë qenë të gabuara. Ndërkohë që procedurat mund t'i kenë kopësitur dhe mirë ata. Çështja është që ka korrupsion në gjithë këtë, se bazë letrat. Për ta kuptuar, edhe ky hetim është krejt ndryshe, është atipik, nuk ka ndodhur ndonjëherë. Mi, ju e quani sukses të Spakut këtë që po ndodh tani. Natyrisht, natyrisht. Faktin që një zvend kryeministër, zot Evangeli, mund të bëj një pyetje. Për dy pikat e fundit, përgjigjen do ta jap drejtësia. Për të parën, do të vendosin shqiptarët. Ju përmendët një emër, atje zotin Gjiknuri. Edhe për shkak të detyrave që ai ka mbajtur, institucioni i tij nuk ka pasur lidhje direkte, nuk ka qenë ai përfitues i këtij shërbimi. Ka qenë. Po nuk ka qenë prezant. Po ka qenë pra, edhe mund që ka qenë. Ndërkohë që episodet që përmenden në dosjen, të cilat unë gjithashtu i kam parë, dhe më bëri çudi në fakt edhe shpejtësia e reagimit, bëj fjalë për dy udhëtime në 2014-ën, në të dyja rastet, pagesat nuk janë bërë nga burime të tjera, por nga ministria që drejtoi drejtoria e burimeve mbështetëse. Dhe për madje në rastin e dytë Frankfurti që përmendet ka qenë thjesht tranzit sepse rruga ka qenë për në Boston.